Gratë ndjekin paratë, gratë ndjekin rininë, të pasurit kërkojnë rehati, të varfrit kërkojnë rrugë të shkurtra. Për pasuri të menjëhershme, çdo reklamë është një pasqyrë e lëmuar tamam siç duhet, klikime për rehati. Internet lufton për famë, por ne nuk shesim përgjigje, apo nuk reklamojmë dhimbjen tuaj. Ne shesim vetëm ëndra. Kush dëshiron të blej? Ne shesim ëndra, jo çmimin. Ne ndriçojmë rrugën tuaj, ne ju mjegullojmë sytë, ne ofrojmë para të lehta, e njëjta lojë e vjetër, ne zbukurojmë dëshirën tuaj. Ne ndryshojmë emrin, por ne shesim ëndra, sepse të duash gjithnjë më shumë, është e gjitha që nevojitet. Uria juaj njerëzore, ne thjesht e vendosim në një kornizë. Ne shesim ëndra. Kush dëshiron të blej? Mouse i kompjuterit lëviz nëpër ekranin e bardhë, klikimi mbush boshllëkun, shpresa shfaqet në një reklam. Me shkronja të mëdha, ëndra shfaqet në një aplikacion. Nuk po bleni produktin, po blini vetëm një përpjekje, vetëm një shkallë të vogël. Drejt qiellit, tregjet rrotullohen, njerëzit mbeten me lëkurë të re në fytyrë të vjetër. Ne nuk i lëvizim zemrat me një buzëqeshje, ne vetëm lëvizim dëlëm të pezulluar në ajër, atë që njerëzit nuk mund të arrijnë. Hey, ne vetëm shesim ëndra. Kush do të blej? Trupat, bukuria, siguria, ekonomia, rrugët e shkurtra, histori, e njëjta dëshirë e vjetër, zilia e nxitur nga lëvizje e mouse-it. Besimi i shitjeve të menjëhershme. Ne shesim pasqyra, ne quajmë shije të mirë, pilula blu, Pilule kuqe, paketa. Çmimi. Ju mendoni se është liri, ne quajmë varësi. Filtra, doreza, kredia, kodi, rroba të ndryshme. E njëjta rrugë e vjetër, por vetëm ëndra për të blerë. Gratë ndjekin pa pushim bukuri në dritën e një banjoje, duke përzier shpresën dhe grimin në fytyrat e tyre për një jetë më të mirë në muzg. Ne shesim ëndra, ne shesim unaza diamanti dhe buzëqeshje plastike. Ju ecni 1000 milje duke kërkuar atë çelës të artë për të zhbllokuar fatin tuaj. Të pasurit blejnë porta dhe alarme, të varfrit blejnë rezultate të menjëhershme. Të gjithë vrapojnë në radhë, ndërsa ne shesim ëndra. Kush dëshiron të blej? Ne shesim vetëm ëndra, ne rishesim urinë tuaj, ne veshim dyshimin tuaj me të ardhura fiktive, ne mbështjellim frikën tuaj me bubulim. Ju nuk e doni gjën, ju dëshironi dëshira. Ne thjesht përgatisim skenën dhe lëreni dëshirën tuaj të bëjë blerjen ëndra. Ne nuk e shesim të vërtetën, ne vetëm shesim ëndra. Mbështjellni urinë tuaj me një fytyrë krejt të re. Ju dëshironi kuptim, ju dëshironi emër dhe vend, ne thjesht zgjojmë dëshirën tuaj. Pastaj ju shesim ëndra, ëndra. Kush dëshiron të blej? Shfletoni poshtë për të parë nëse kredia juaj.